Thot më herë që keni post një raport mirëbesimi me Zotin Thoqi, pavarësisht se keni qenë rival tradicional. Megjithatë, zgjedhja e tij në kryet shtetit nuk është që është prit mirë në elektoratin e LDK-s, të paktën kjo është përshtypja që jepet në opinion. A keni edhe ju këtë përshtypje se elektorati i LDK-s ka prit keq apo keni një mendim tjetër? Tash unë dëshiroj të jem kështu i sinqert, sepse ju këmë thonë edhe njerëzve të LDK-s. Që ne do tëtë nuk kemi transformuar, edhe si LDK, edhe si grupë parlamentar, edhe si strukturat LDK-s, kërshë i koalicionit që kemi arrit me PDK. Për asy se ne kemi bërë koalicion, ne kemi marë përgjësin që të qeverisim e vendin, edhe akoma njështë dhe të shqyqohen si përkats të dy partive cilat përpare kanë qene rivalin. Ne parti rivalin do t'jemi dhe matutje, sepse kur t'jim zxedhe tjera, se cili do t'kërkon vota për vete dhe se cili do t'ofron programin e vetë e qeverisës, mirë po do t'a kuptojmë se përgjësin të anë ne kemë përgjësit për mashtë dhe se LDK-ja ka marë rolin e drejtimit të qeverisë, në këtë rralë do të kemi një bashkullim të mirë me PDK-n, edhe se ne tash nuk mund të ndahemi edhe që prapë të mesim pozitat kaluarës dhe resa qeverisim bashkë.